Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të televizionit të Kosovës. Fillojmë me ngjarjet e ditës, mbledhja kryesisë së kuvendit e paraparë për sot në orën 11 është shtyr për një ditë tjetër, thuhet në një komunikat për media, por pas aktuar arsyet e kësaj përshtyrje. Në këtë mbledhje duhej të caktoj data e seancës së re plenare që në rend dite kishte debatin parlamentar për veprimet e qeverisë për alternativat e diversifikimit të energjisë dhe projektin e gazit me MCC. Edhe në mbledhjen e kaluar, kryesia e kuvendit dështoi në caktimin e datës së seancës së re. Paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka marrë vendim për rinumrimin e të gjitha fletvotimeve për kandidatët për asamble komunale në komunën e Podujevës. Kjo është bërë e ditur nga kandidati për asamble në Podujev nga radha televizijës vetëvendosje Gjevdet Maloku. A e zbashku me 118 kandidat të tjerë nga partit e tjera kishin dërguar ankesa në PZAP për paregullësit që kishin ndodhur në rinumrimin e votave për asamble komunale. PZAP e ka pranuar ankesën e kandidatve dhe ia ka dërguar KQZ-s vendimin për rinumrimin e plot të votave. E sot në Kosovë nis fushata 5 ditore për rundin e dytë të zgjedhjeve, të cilat do t'i përcaktojnë kryetarët e rinj. Pavarësisht kësaj, partitë politike që prej përfundimit të rundit të parë nuk i kanë ndalur asnjëherë takimet me qytetarët. Në disa komuna, partitë politike tashmë kanë publikuar marrëveshjet mes vete. Balotazhi do të zhvillohet në 21 komuna ku asnjëri nga kandidatët nuk ka arritur të fitojë mbi 50% të votave në rundin e parë. Në gjykatën speciale të Kosovës në Hagë mbahet seanca e radhës gjyqësore në rastin e ish krerëve të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Gucati e Nasim Haradinaj. Në seancën e 5 nëntorit u dëgjua dëshmitari 4, i cili është oficeri sigurisë operative në zyrën e prokurorit të specializuar Daniel Moberg. Ai është përgjigjur pyetjeve të prokurorisë dhe ndër të tjera tha se në zyrat e OVL-s UÇK-s ka shkuar 3 herë për të sekuestruar dokumentet të cilat dikush i kishte dërguar në këtë organizat. Rrjedhja e disa dokumenteve nga specialja, të cilat nga një person ende i panjohur, janë dërguar në zyrat e OVL UÇK-s dhe bërja publike e kësaj ngjarje është arsyeja pse po gjykohen Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj. Komisioni ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për antar të bordit të RTK-s ka marrë vendim që më 11 dhe 12 nëntor të bëhet intervistimi i kandidatëve. Intervistimi i tyre nis të enjtën nëse nuk ka seancë të kuvendit, por në rast se ka, atëherë nis të premtën. Fillimisht kryetari i këtij komisioni Armen Zemaj ka rekomanduar shqyrtimin e disa ankesave që kishin të bënin me mungesën e disa prej dokumenteve nga kandidatët. Diskutimet të shumta ndërmjet tyre ka pasur në të shumtën e rasteve lidhur me interpretimet ligjore ku me kërkesën nën kryetarës Saranda Bogujevci u vendos që të ftohet një interpretues ligjor që të mos ketë keqkuptime. Federata Sindikatave të Shëndetësisë ka protestuar para ndërtesës së qeverisë. Ata kanë kërkuar rregullimin e gjendjes sociale të punëtorëve shëndetësor përmes procedimit të projektligjit për paga në sektorin publik dhe implementimin e tij nga janari i vitit ardhshëm. Kryetari kësaj federate, Blerim Sylja, ka kërkuar nga qeveria që të jetë transparente dhe bashkëpunuese në përpilimin e draftit të këtij projektligji. Ai paralajmëroi grevë nëse nuk u plotësohet kërkesa e tyre brenda kësaj jave. Në klinikat e Qendrës Klinike Universitare të Kosovës dhe Spitalet Rajonale po trajtohen 17 pacientë me këtë virus, me virusin korona. Shërbimi spitalor klinike universitar njofton gjithashtu se po trajtohen 33 pacientë me post-Covid, derisa 15 janë në oksigjenoterapi dhe një në mjekim intensiv. Në vendin tonë janë 460 raste aktive me COVID-19. Në kohën e shqetësimeve për mundësinë e rritjes së rasteve me COVID-19 në Kosovë, Ministria e Shëndetësisë ka nisur procesin e vaksinimit përmes ekipeve mobile, duke u vendosur në vendet ku ka frekuentim më të madh të qytetarëve. Në ekipet mobile është i mundur vaksinimi vetëm me dozën e parë, derisa gjatë ditëve të fundjavës qendra e vaksinimit në sallën 1 tetori në Prishtinë është e mbyllur. Ndonë se ka rënë interesimi qytetarëve në vend për të vaksinuar, Ministria e Shëndetësisë ka nisur vaksinimin edhe përmes ekipeve mobile. Tashë disa ditë një ekip i tillë është vendosur edhe në qendrën tregtare Albi Mall. Derisa, ata që u vaksinuan i përkisnin moshave të reja dhe fëmijë.
Ndërka që një qytetare sa po vaksinuar, thot se vaksinimi në këtë mënyrë është i qëlluar. Besoj që është ide shumë e qëllume, se vynë me pas më të lehtë njerëzit me u vaksinu nëse dojnë u vaksinu. Në ekipet mobile të gjithë qytetarët që duan të vaksinohen me vaksinën kundër COVID-19 kanë të drejtë të marrin vetëm dozën e parë, pa pasur të caktuar termin, por jo edhe dozën e dytë. Orari i punës e ekipeve mobile është nga ora 12 deri në orën 20. Ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë ka miratuar rekomandimin e Komitetit për Imunizim kundër COVID-19 për vaksinimin e fëmijëve të moshës 12 deri në 15 vjeç, pa indikacione shëndetësore. Vaksinimi i kësaj grup moshe mund të bëhet në të gjitha qendrat e vaksinimit kundër COVID-19 në Kosovë, vetëm në prani të prindit apo kujdestarit ligjor. Qendra e vaksinimit në sallën jetetori në Prishtinë të dielën ishte e mbyllur. Ndërkohë, Ministria nuk ka njoftuar se sa vaksina janë dhënë brenda 24 orëve të fundit. Kalojmë me një informacion nga Maqedonia e Veriut. Bashkimi Demokratik për Integrim pas mbledhjes së Këshillit të Përgjithshëm të partisë ka autorizuar kryetarin e saj, Ali Ahmeti, për të biseduar me të gjitha partitë për zgjidhjen e situatës së krijuar. Ndërkohë, lideri i VMRO-DPMNE-s, Histian Mickoski, i ka dhënë ultimatum Zoran Zaevit për largim vullnetar nga posti i kryeministrit. Ai tha se nëse Zaev nuk e deponon ndërheqjen VMRO sot në orën 14:30, do dorëzoj në kuvend nismën për votbesimin e qeverisë. Një çift i cili jeton në zonën industriale mes Prishtinës dhe Fushë Kosovës, që nga pas lufta thonë se jetojnë në kushte shumë të rënda. Ata kanë apeluar për ndihmë pasi nuk kanë pronë e as shtëpi. Kohët e fundit edhe mungesa e rrymës u ka vështirësuar edhe më shumë gjendjen. Mbledhja e paketave, kanaqeve e disa produkteve të tjera në rrugë janë krejt ajo prej çfarë çifti Arbresh dhe Abedin Berisha po mundohen ta sigurojnë jetesën. Të papunë, pa asistencë sociale dhe pa mundësi për të punuar punë të rënda për shkak të problemeve shëndetësore që thonë se kanë, kohët e fundit edhe mungesa rrymës thonë se ua ka vështirësuar edhe më shumë gjendjen. Ata kanë apeluar për ndihmë pasi jetojnë në një zonë industriale ku sqarojnë se nuk po ofrohet zgjidhje as nga komuna Prishtinës dhe as nga ajo e Fushë Kosovës. Tri javë gjysmë na kanë nalë rrymën keko, na kanë thotë që me vënorat pa fushal 4000 nuk kemi. Kena probleme me tallakanat, me tjerpnaje, pikuj, dimni top këmë tepër. Marë paketa të në të rrethe, në kom vja morë. Jam të janë të kumë të ka me po. Vëq me pak një jetë matë mirë. I nga medhë vëq me lip azil vend të unit. Së nuk nga merë kosh parasysh, edhe që ta thuja se s'kena mujtë me boa në kesë kërkon. Nga medhë me qëtu, kemë bjethesën për qëtu një limenka, vlastika, qëtu një senë. Qëtu në kushtë të vërtira. A petë verës, për ja dalim dhe qyshna, a për dimnit është jashtë zakonisht keq. Mi se baroka të vjetra, e lëshojnë ujtë, u shumë keq. Ali Topalli, zëdhënës në komunën e Fushë Kosovës, përmes telefonit ka thënë se do ta hulumtojnë rastin dhe do të shikohet se si janë mundësit për të dalë në ndihmë. Sa i përket energjisë elektrike, nga kec nuk kanë kthyer një përgjigje për sot. Zhvillimi i bleqturisë po vlerësohet fitimprurës nga fermerët në Deçan, ata bëjnë thirrje që numri i deleve të vazhdojë të rritet anëkënd vendit. Abedin Binakaj është njëri ndër fermerët e vyeshëm të Deçanit, i cili për vite me radhë me përkushtim e ushtron veprimtarinë e tij bleqtorale. Këto ditë tufa e tij prej rreth 200 krer delesh ka filluar të rritet me çengja të rinj. Për këtë Abedini shprehet shumë i lumtur teksa bën thirrje për rritjet e fundit të bagtisë jo vetëm në komunën e Deçanit. Në region Vogshit ka ndodhur hera që 2-3 vjet të unë si janë kapjellin dha 2 herë. Pjellin që tash si të bëhet një mujë ditë në zer ta pet pjellë hershin gjergjit. Edhe shka ki se fas, e kom bjeshken e mirë, e kom tana, në bikëshyrja, maja, tana, jënë gjdo sa në regullë e vullnetit të to. Ju bëj apel gjithë fermerve t'i kthehen bujtësis, meren me bujtësis, se është një biznis shumë i mirë, cilin egziston mundën më marë këtë familja me qëtë biznis. Edhe
mundet më arrit diçka. Unë për vetë jam shumë i kënaqur. Për të përkrahur bizneset familjare në sektorin e bujqësisë, krahas institucioneve qendrore për përkujdesit edhe komunat e Qanit përmes drejtorisë për bujqësi dhe zhvillim rural. Abedini është njëri ndër 77 fermerë deçanas që sot u pajisen me makina mjelëse, e të cilat, siç thënë përfituesit, do t'u alëcojnë shumë veprimtarinë e tyre të përditshme. Një ndëmese madhe që na ka hek pej dure, se kemi mjel me dure tash, po fillon mekanizmi mi mjel me. Shumë na ka nimue me këto makina, se kem pas munges tyne, na ka nimue si fermer, kushtet e dobta ka pak e s'ke mujt amon, se edhe jam kështu pak smut pej shnete, nuk jam mirë, nuk kom pas mundësi për tamon mi mjel si duhet, e për shta ma shumë e kom konkuru për mi marë. Para 3 jave kemi ndo koshire dhe me mjet e pune për bletarët, për 166 bletarë, sot pëdojmë 77 makina mjelse për blektore tonë, javën e ashëm do të ndojmë spërkatëse për sektorin e lavërtarisë, ndërsa pas 2 jave planifikujem që të ndojmë edhe 70 kultivator pra për sektorin e lavërtarisë. Kur miret në total është 380 fermer në këtë vit përfituin nga Komuna Deçanit. Drejtori Rifat Stojkaj premtoj se mbështetja institucionale për fermer të Deçanit do të jetë gjithnjë më e madhe sepse si pas ti në këtë komun ka kushte shumë të mira për zhvillimin e kësaj djegje të ekonomisë. Sjoni, faleminderit për vëmendje, mirupafshim dhe ditë mbarë.